Kanada. Ishte moment shumë i shtirë, por prapë s'ke që shka me bo. Ka drejtë gjithë jetën e kaloj në mërgim, por me mendje dhe zemër gjithër ishte në atë vend. Në gjithë do situatë, në gjithë do kohë, a i ka qenë prontë për të dhënë kontributin në tipër që është në atë vend. Yll i cili jo vetëm sa jetoj, bashkë jetoj me yje tjerë, por edhe pas vdekjes tij shpresoj se nuk do të shohet kurrë në qiellin shqiptar. Rrëfanës e adhetarëve të vitit historik 1981. Me kohë është bashkuar edhe adhetari Kadir Recepi nga Rainca Dardane e Preshevës. Nga kjo rrënjë e lashtë sa vetë bota. Brez pas brezi ka ndalë luftetar, burre e gratë të këti në qieli që me trimri, sakrifisa e gjak kanë mbrojtur këtë troje të lashtë ajrire. Fshati Rainc, që shërben si ulirëse në mes Bujanocit dhe Preshevës, ndër sheku i e vite kalshuar shtatë mes dy vargmaleve, ndërsa për mes ti kalon lumi gjakut. Lumi gjaku shqiptar, i cilin ndër vite e shekuj, skuqi e uli tokën e kësajane. Lumi i kuq simbolizon rëkene gjakut të shumë e shumë patriotve shqiptarë, që ranë brez pas brezit në mbrojtjet e tokave ilire. Njërin nga këta detar të flakt, që i përket brezit të fund shekullit 20 dhe fillimit të shekullit 21, është edhe Kadir Recepi. Adhetari Kadir Recepi u lind në një familje të ndershme e me taban të fort kombëtar, nga babai Bajrami dhe nëna Fatimia. Pastaj bashkë me 5 vëllezërit dhe 3 motrat e tij, u rrit dhe u frymëzua në odat e mëdha dhe me traditë, ku flitej me krenari për luftrat shlirimtare dhe trimat teksajane që nuk u pajtuan kurrë me okupimin dhe coptimin e trojeve shqiptare nga shtetet shoviniste fqinje. Ki shumë ka, gjithmonë ka nga adi mas pleqve gjithë e ka pasat, muhabet një pushtatke, një ngojke, gjithë me fjallët e pleqve u marë. Edhe gjithë kondë shumë u kondë për si cilër. Si thmi u kondë shumë e ka pas në derën e madhe. A për thmi, a për kodë koftë, a për pritja, a për krejta. A ju interesu për neve. Kina ka qusha u deshtë më na i qu. Pa shë në ka lip neve, në ka qu. A për mi këshirë e lajnë ka këshirë shumë. Falim e ndera të smuj me ja hupë. Probleme s'ka në pasë. U deshka, u deshka, qa u lipe ka pru. Penges dishka s'ke në pas. Kur ku marrë këtu edhe të ne ma, u rretën. Punë të e vetë ato që që ka pasat regullën e vetë e se kalonë. Unës që kumë përzi, ku kënë, ku ka shkuaj, ka ditë punë të vetë a vetë. Vjen nga një familje për tëmë kështu shumë bëjare, shumë fisnike. Nana ti si do mos, se rëshkonim, mërë të kadru me vete. Nuk mbaj mend se kishte bërë ndonjë dallim ndaj djalit të tij në krahasim me mua. Po ton familje shumë e kritse edhe shumë dëvishëm. Kadir Recepi ishin nxënës në klasën e 4-të viteve 60. Aty dikon ka 69-da, 68-da, 69-da. Ishte një fëmijë i cili ishte shumë i disiplinuar, më rëdhajt me shokët e vetë, ishte tepër i shoqërueshëm, dhe dëgjonte sidomos kur ishte rasti
të në shpjegim, sidomos për çështjen shqiptare, si vjeshtat e patriotëve shqiptar, naimit e të Çajupit, ai vërente me një disponim mjaft serioz dhe kishte qef të dëgjonte dhe ti kuptonte domethënien e aty në vjershave. Ka qenë një patriot shumë i mirë, ka qenë një adhedash shumë, i cili kur nuk është lollë. Dhe kur ai njeri nuk e kumni të folë diçka për interesat e shtëpisë, atë familjes, apo gjithherë, gjithçka për interesat e dheut. Kadri Regjepi ka qenë një ndër antarët e lëvizjes më devotshëm dhe një mërgjimtar, një punëtor i cili nuk ka kursyer asgjë për çështjen e dheut dhe ai ka kontribuar në lëvizje bashkë me vëmendare të tjerë, por ka qenë edhe në sa i përket vëmendarisë të tij, domthonë ndër ata bashkëdhëtar që nuk ka kursyer as në veprimtari, as në lëvizje, as në anën financiare, as në anën e kontributit ti me makinë, në aktivitetet e lëvizjes, në aktivitetet jashtë lëvizjes, në aktivitetet me shoqatat ku ka qenë edhe antari tyre, në aktivitetet e lidhjes arsimtarëve dhe prindve shqiptar në Zvicër. Dhe më thonë, një aktivitet që është bërë jashtë atë dhejot në Zvicër, në Gjermani, në shtetet ndryshme përëndimore, Kadri Regjepi në kje patur të parin që ka qenë kontribusi më i madhë, më i gatshëm dhe është në ma shumë se gjithë ne për të dhënë kontributin e ti. Që në moshën e re, doli nga ata rrethanat e fshatit e regionin nga cili vinte dhe përqafoj kauzën shqiptare dhe u po shqiptare gjithandeshëm, i gjithandeshëm. Dhe si këtil, edhe mbaroj. Pra prej ditës që diti për vetën, deri ditën e fundit që jetoj, ai dinte se është vetëm shqiptar dhe i shqiptarisë i takon. Gjërse shumica dërmuse e veprimtarëve të PVD-s i bënin hapët e parë në organizimin e pavarur politikë shqiptarëve, Kadri Regjepi ishte qysh atëherë veteran i veprimit politikë, me përvojë të mëdha të bashkëveprimit me personalitete të rëndësishme të lëvizjes politike shqiptare, që dhanë kontribut shumë të rëndësishëm për pavarësinë e Kosovës. Qysh në moshën 16 vjeçar, mori pjesë në demonstratat e vitit 1968 në Tetov për të drejta e flamur kombëtar. Kadriu i Jurt nuk ishte nga ata që shkelin dhe përpiqen ta përballin të kaluarën historike, por kjo nuk e ka penguar asnjëherë të shikonte përpara dhe të përkrate pa rezervë proceset demokratike që erdhën si imperativ i kohës. Ai çmonte dhe përkrate çdo subjekt që kishte për qëllim zgjidhjen e çështjes kombëtare në hapësirat e Jugosllavisë. Dhe pse jo? Edhe aspiratën shekullore të shqiptarëve për bashkim kombëtar si një drejtë e pamohueshme historike. Në armatën e veprimtarëve të lëvizjes sonë kombëtare, demokratike, shirimtare, ka një lagje veprimtarës që me të drejtë janë quajtur fjalë pak e punë shumë. Janë kategoria e njerëzve të punës, do të thosha në mënyrë figurative, shokët e Hasan Malës, që është ndoshta prototipi i kësaj kategorie. Kadri Regjepi ishte njëri nga veprimtarët e kësaj farke. Njerëz që nuk kursonin asgjën për lirinë, për të ardhmen e vendit, por që nuk flistin për vetën asnjëherë. U takon të tjerëve, u takon bashkëveprimtarëve, bashkëputarëve, bashkëluftarëve të tij që të flasin për ta, që të flasin për lagjen e veprimtarëve fjalë pak e punë shumë. Kadri Regjepin unë për herë të parë si emër e kam dëgjuar prej Gjevat Ajvazit, një veprimtar i cili nuk është mesin e gjallëve, po atëherë nuk e kam njohur si figurë. Dhe faktikisht kjo ka qenë dikun ka vitin 1972 ose 73 eventualisht, dhe kemi fillu të mbajmë një lidhje me te. Ajë në ndërkohë ka punuar në Zvicër, ka
qenë punëtor krahu atje, po kohë pas kohë ka ardhë. Dhe ne për herë të parë jemi takuar dhe jemi njohur në Prishtinë me të. Po unë mund të them për atë njeri, sepse kemi majtë korelacion në vazhdimësi, dhe mund të them se ai ka qenë njeri, donëse jo me në do një shkollim të lartë, po ka qenë jashtëzakonshëm. Po ta kishe shikuar nga pesha, s'ke pas që ka të shese, sepse si ka pas dhe një 50 kg pesh, në shta, po ka qenë aqi gjallë, aqi angazhuar, sa i mund të edhe tash mund të thomi lumët. Dhe kemi mbajt lidhje gjithashtu në përmjet Hasan Males, sepse Hasan Malaj nuk ka pas mundësi të vi prej Zvicës këndej, se kërkoj vazhdimisht, dhe porosit që në vinin nga atje, një pjesë e madhe vinin në përmjet Kadrijut. Ky fillimisht shkonte në Preshev, zakonisht vinte prej atje në një tren i cili shkonte për Greqi, se thoshte maj sigur të jëmë, nuk kontrollojnë fort, dhe silte materiale. Ato i silte fillimisht në Preshev, atje në fshatin e ti në Rajinc, dhe pastaj në i silte neve këndaj. Kadriu ka qenë një vëmëtar i palur, një njeri i cili pas orajt punës e ka pas, në veçanti gjatë ditve të gjela dhe të shtuna, a i gjithëherë ka qenë në aksionet ndryshme, qoftë për ndihmë humanitare, qoftë atje pjesëmarrje në demonstrata apo dikun që tjetë prezencë në një mënyrë që ta bante, si thonë, një argat për çështjen e Kosovës. Mua më kujtohen disa, edhe pse kam nejtë në ndoshta mas paku me Kadriun, por Kadriu ishte i preokupuar dhe sahër që shkonte në vendlindje, vinte dhe takoi me mua para prakisht, bisedonin se çfarë duhet t'ju thosha veprimtarve që ai kishte lidhje në Preshev, dhe pastaj kur vinte me informante se çfarë ka bisedu dhe për gjendjen atje. Kështu që ne kemi marrë vazhdimisht një informacion të rregullt prej Kadriut, dhe ai informacion na ka shërbyer ne për çështjen e organizimit pastaj në Zvicër. Kadri Recepin, unë e kom njoftë, në më thonë, shumë kohë për para, sigurisht kom bitë 30 vite. Kontaktet më të ofërta e kom pasë në vitet 90, pasi jam liru për i burgut. A i ka qenë një për aty një bashkat dhëtarve, që në vazhdimisht ka qenë i angazhuar për qështjen tonë, sepse ne shpesh herë mendojmë se vetëm Kosovarët kanë qenë të angazhuar për Republikën e Kosovës. Në vërtet, gjithë shqiptarët në Jugosllavi kanë qenë të angazhuar, një prej tyre është Kadri Recepi, atë e kam njoftë në Zvicër, në të bime të punëtorve, në demonstratat e bashkëdhëtarve tonë për Republikën e Kosovës. Në vitet 90, pastaj kam pas kontakte më shumë, dhe unë e një, dhe më thonë, pej prizmit një bashkat dhëtari që ka qenë vazhdimisht i angazhuar, do nuk ka bërë ndë një dalim, a edhe ka konsideru vetën dhe mështë si pjesë të Kosovës. Dhe në vërtet, ky takon grupit atyre njerëzve bashkat dhëtarve tonë dhe thotë që në vërtet e kanë bajt këtë luftën në bisupet e veta, sepse këta nuk janë ndalë kur, nuk kanë pyet për asnjë pasojë, për nuk kanë pyet për ndonjë rrezik, vazhdimisht e kanë ndihmuar çështjen, luftën, tubimet apo çdo aspekt të veprimtarisë, edhe me mjete financiare, po edhe me praninë e tyre personale, po natyrisht edhe me edukimin e fëmijëve të tyre, të familjes tyre, me angazhimin e familjes tyre në çështje. Një për tyre është Kadri Recepi. Gjatë viteve 1977-1980, drejsa bënte punë krau në Velenje të Slovenisë, lexonte dhe shpërndante literaturë e gazeta ilegale. Pavarësisht rrezikut të madh, gjatë kësaj kohe kishte marrë guximin ta vizitonte në burgun e Staragradishkës, simbolin e rezistentës shqiptare Adem Demaçin, për të cilin kishte respekt të veçantë. Me qenë se kushtet ekonomike ishin mjaft të vështira në atë kohë, ai u detyronte që të punoj për ekzistencën e familjes tij.
Kështu, në bashkëkryes shkollës fillore, me njëherë, a ju angazhu, me qenë se nuk ishte këtu punë në atëko, a ju detyru të shkoje në Sloveni. A që u angazhu edhe gjeti një vend punë në qytetin e Velenjës, ku ekonomikisht mjaft i kontriboj familjes ti. Se i vetëm do sot që ka pas guximet vite 78 me vizitu në Stara Gradisht simbolin e rezistencës shqiptare. Për ish të burgosrit politik, kishte respekt të veçantë, i respekton të gjithë, për në veçanti, simbolin e rezistencës Bacën Adem, ku edhe kishte vizituar në burgun e Stara Gradishtës. Po në vitin 1910, për shkak të gjendjes së rëndë ekonomike, u detyrua të emigrante në Zvicër, pikrisht në fshatin Dredingen të Solotunit. Pas kontakteve që kishte me dëshmorin Katri Zeka gjatë viteve 1980-1981, e veç mas pas punës të përbashkët organizative me odhërsin e levizjes ilegale Hasan Mala, Plakun, Kadri Recepi organizua në levizjen ilegale, ju përvesh punës organizative, shpëndarjes literaturës dhe gazetave Liria dhe Zëri Kosovës. Kadri Recepi nuk ishte asnjë diplom doktorature apo akademike, por si një punëtori heshtur dhe besnik, ishte shëndruar një zjarë që nuk duke jasnjëherë, po që dishte e përvlonte pushtuosit dhe tratarët. Ka qenë interesim i ti, mu lidh me levizjen dhe imi taku, kemi bisedu në restorant në Solotun të stacioni trenit. Dhe aty imi marrë vesh, a ishte i gatshëm për gjithçka, për të vepru, për të punu, dhe a i ka marrë për Sipër dhe ka qenë pothuaj se përgjesh për kantonin e Solotunit, për shpërndarjen e organit Livizjes Popullore të Republikës Kosovës, Zërin e Kosovës. Thirrjet i ka shpërndarë gjithherë për të dalë në demonstrata. Kadri Recepi në fillim të viteve 80-ta, këtu në Dredingen të Solotunit, dhe veprimtarinë e tij filloi me shpërndarjen e literaturës, e cila ishte atë shumë e nevojshme, sepse ne, deri në atë kohë, pak se dinim për këtë veprimtari. Kurse Kadri Recepi me njëherë filloj dhe shpërndarën aty ku shqiptarët ishin në banime, në përfshatra, qytete, i cili me shumë mundi e shpërndarën dhe këtë literaturë. Asë kohë ishte shumë vështirë, sepse shqiptarët nuk ishin vetura së kur tash. Kadri Recepi me një motor në frymë, në borë, në shi, asë njëherë nuk u nalë për pa informue bashkëtetarët e ti për demonstrata dhe për të gjithë ato që ka udeshte për shqiptarët në atë kohë. Ka drinë një legalitet parën herë që fillon jeta e legalitetit, fillon vitin 1982, janar do thotë, do të disha aty me sjolli disa kasetat Fatimi Cukolit, ku ishin të përfshira këngë për ngjarjet e vitit 1981. Dhe nga tërë kemi pas kontaktet rada, do thotë njerë vitin 87. Nga vitin 87, në pamëndësim si profesor të pëmësu, Kadriu më thiri në Zvicër, më pëmësoj. Njofti me elitën që ata i njëfë në unë dhe nga 81, kur ishë në student, edhe fillum aktivitetin me Levizion Popullore për Republikën e Kosovës në Bilbjen. Me gjithë se a ishte nga Lugina Preshevës, nga një fshatë, aty afër nuk kalon asë një vend pa marë pjesë në çdo veprimtari, si pjesëmarrës, plus me shokë, me familje, plus kalon kontributin edhe në gjitha mënyrat, materiale, edhe veprimtare, edhe pjesëmarrës në çdo vend, si në Gjenevë, në Zürich, në Bernë, edhe në çdo qytet të Evropës që ka pas aktivitetet të lëvizjes kombëtare në atë kohë. Vepra, fytyra e Kadriut, unë besoj dhe jam shumë i bindur për këtë që them, se gjendet në të gjithë veprimtarinë shqiptare anëman trojeve shqiptare ku është. Ai kishte respekt të madh për të gjitha familjet e dëshmorëve dhe të burgosurit politik.
vrasja tinzare me atentat politike Kadrizekës dhe Jusuf e Bardhosh Gërvalës në Untergruppen Bat të Gjermanis. Qëndresa heroike Recep Maljaj dhe Nuhi Berishës, si dhe qëndresa e Afrim Zhitinës të Fare Fazliut. Pastaj vrasja Zja Shemsiut në burgun qëndrojë të Beogradit e kishin goditur pa mas dhe ishin bërë shembull frymëzimi për atëtarin e përkushtuar deri në fund, Kadri Recepi. Fal punës së madhe të atëtarit e përkushtuar Kadri Recepi, shqiptarët që punojnë dhe veprojnë në Dredingen dhe në përgjithësi në kantorin e Solluturit, ishin bërë një digje fort për Republikën e Kosovës. Kam pasur fat të madh që jam njohur me Kadri Recepin. Kam mësuar shumë shka prej ti. Kadriu nuk ka folur shumë, ai ka punuar shumë. Kadriu ka qenë njeri i fjalës dhe i aksionit. Sërë që ka lip dashur çështje kombëtare, ai ka qenë një ndër të parët që u ka përgjigjur. Për Kadriun nuk ka pasur shqiptarë të Kosovës, Shqipërisë, të Maqedonisë, të Malit të Zi apo të Kosovës lindore. Ai nuk ka ditur të ndaj shqiptarët në asnjë rast, ndaj edhe kudo që ka kërkuar nevoja, i ka ndihmuar pa rezervë. Kadri Recepi ishte një veprimtar i devotshëm, i çështës kombëtare, i cili veprimtarinë e tij e vazhdoi në Dredingen të Zvicrës, sepse Kadriu qysh herët kishte fillu me këtë veprimtari. Ka qenë organizimi i klubëve e shoqatave që më zgjatën shumë, më i madh që është bërë ndonjëherë pa modesti mund ta them, në i klubëve e shoqatave në Zvicër. Dhe më qenë përfshi nga gjithë Zvicra, prej Gjeneve deri në Kurën Sangal, edhe që është zhvillu veprimtari edhe që pat fillu me nxerë dhe organin e vetë bashkësia klubëve e shoqatave bashkimi me kryeredaktor i Bishnezirin. Kadriu ka qenë aty aktiv, nuk kam ledhjet kryesisht që ka mungu ku i kemi diskutu dhe më politikat e rritjes bashkësis, veprimtarisë kulturore të bashkësis, veprimtarisë adetare edhe kontributit i është shumë i ndjeshëm. Kadri Recepin kam parë tek ai një personalitet shumë të devotshëm, i dhënur, i përkushtuar për çështjen kombëtare. Ai ishte i afërt me shok, i ëmbël edhe tërë jetën i u përkushtua kësaj çështje. Edhe në aksionin e fundit për rezidencën e nderit e kombit Basadem, ai premtoi 1000 franga. Fatkeqësisht nuk arriti të realizoj të jep, por djali ti i dha 1500 franga. Përveç pjesëmarrjes në të gjitha tubimet dhe demonstratat që organizoheshin anë mban Evropës e veçmas në Zvicër, Kadri Recepi ndihmoi me mjete financiare sa herë që kërkonte çështja kombëtare shqiptare. Në mënyrë të veçantë, ka ndihmuar fondet e ushtrive shtirimtare Vendimja Thret, Zëria Dheu dhe Liria Kombëtare. Dalja në skenë e ushtrive shtirimtare, Kadri Recepi e kishte gëzuar së tepërmi, da ishte përkushtuar i tëri për t'i ndihmuar me të gjitha forcat. Ai ka ndihmuar në mjete financiare, kudo që ka kërkuar nevoja. Fondin Vendimja Thret, aksionin familjen, ndihmon familjen, pastaj ka ndihmuar ushtrinë shtrimtare të Kosovës, ushtrinë shtrimtare të kombëtare, ushtrinë shtrimtare të Preshevës, Medvedes dhe Bujanovçit. Përveç që ka ndihmuar, Kadri ka qenë edhe vet i kuqër në mjetet financiare. Kadri si njeri ka qenë i heshtër edhe modest, por ka qenë guzimtar i madh dhe i pasueshëm në luftën e drejtë për liri dhe bashkim kombëtar. Gëzimi më i madh i Kadri Recepit ishte atëherë kur në skenë dolën formacionet e UÇK-s, kur filloi lufta. Ishte i vetëdijshëm dhe gjithmonë na sugjeronte duke na thënë se tani është liria, tani populli shqiptar, tani Kosova do të çlirohet një herë për gjithmonë nga sunduesit, të cilin me vite e patën dominus mbi trojet tona. Kadriu
pas luftës UÇK-s që e përkrahu për Kosovën, ai nuk u ndal edhe në formacionet e formimit të UÇMB-s në Luginë Preshevës, ai aty dha një kontribut të jashtëzakonshëm. Kadria nuk ishte lokalist që të ndalet vetëm me kaq. Ai vazhdoi edhe në luftën frontale të cilën u fillojnë ftrojet e Maqedonisë në ushtrinë qlirimtare kombëtare atje, kontributi i ti nuk mungoj, ai kur përfundu të gjitha këto, thonte se tani jam i lirë, o qliru Kosova, o shmarë pushteti lokal në Bojanovës, është bën një lirie veçantë në një lirit, kështu që knatësia e ti ishte kjo. Me rastin e daljes në skenë ushtrisë qlirimtare të Kosovës, në atë moment, ai lëvizi vendit dhe tha, tash do qlirohet Kosova dhe ne duhet me gjdo mjet të ndimojmë luftën qlirimtare me këta djemë që kanë dalë maleve në përborë e në përshi. Ne nuk guxojmë të kursejmë asgjë. Dhe prej aty, ai ka qenë gjithmonë aktiv në ndim të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Më vonë edhe të ushtrisë qlirimtare për Preshevë Bojanoc Medveq, dhe ushtrisë qlirimtare kombëtare në Maqedoni. Qlirimi i Kosovës ishte gëzimi më i madh për Kadrin e Xhepin, por asnjëherë nuk harronte të thoshte se kemi edhe shumë rrugë për të bërë deri në bashkimin e trojeve shqiptare. Me rastin e pavarësisë Kosovës, unë ja uroj babait pavarësinë dhe i them urime pavarësia Kosovës dhe njëkohësisht të uroj zgjidhjen e çështjes shqiptarëve në Ballkan. Edhe në atë moment e pash që i rrodhën lotët, për herë të parë e pash aq të emocionuar se asnjëherë më parë. Dhe në atë moment edhe më përqafoi, edhe më tha, ku e din ti se ka filluar zgjidhja e problemit shqiptar? Po unë i thash, po ti vetë nuk e thon se me zgjidhjen e çështjes së Kosovës, me pavarësinë e Kosovës, fillojnë edhe zgjidhjet, fillojnë zgjidhja e problemeve shqiptare në Ballkan. Pjesëmarrja e Kadrin e Xhepit në 100 vjetorin e shtetit shqiptar në Vlorë, së bashku me shokut e idealit të bashkuar në shoqatën pranvera 81. Gëzimi i madh që kishte përjetuar gjatë atyre ditëve, së ku ja shkurtuan jetën, ashtu si që ja kishin shkurtuar një vetë më parë, pa prit mas patriotit dhe luftetarit të devotshëm Reshat Sadikut, sa po ishte këthyen nga kjo feste madhe në barë komtarë. Në 1 prill të vitit 2014, Panteonit Shqiptar të Liris ju shua edhe një yll ndriçues. 3 ditë më vonë, në 4 prill të ati viti, adhetari Kadrin e Xhepi përfundimisht ju kthye dheut për të cilin punoi pa u ndalur tër jetën. Për qatë kohë shumë shkurt ke spat se bona men që përdes, ku shë gripë si krejtë. Veq e vetë a thashë mërë, thashë ahit si e ma mirë, tha, ja ja ma mirë jam, tha po lishtë. Qaja fjalla fundit të kumë që të zdi? Së po më kalzojnë. Po hi më dalin, dikur, hi në një një tha, a nga me i di tha në kishlu. Me ta që shtu dhe, he zot tash ndimum thash, mos të korit me adise, është si Preshnia, ku e di une, pulishtona shumë, edhe tha, Zotë ndjemove, thash, mos të kurit në sot, në këtë tupim, edhe shkua me mara gje, në radrum, shku me mara, ku e kanë prit shok të gje, të adem jashari, ja pedia, jo, edhe, në pritën mirë shumë, pjatit, po thojnë hadë shti me shuhe në Gjilan, te teatri aki.
Në ka ditë që kanë ndru jetë familjes, nuk kanë mutë më më lajmru, po i kanë lajmru bulës sa ime i Sufit, dhe aja më lajmruaj mu, thot plak, ti tjesh nështë, Kadri u në lapë. Ishte moment shumë i shtirë, por prapë s'kishe shka me bo. Ndërko, shokët për i Prishtines, Hidajet Hyseni, Kanisyla, Sami Kurteshi, Ismet Rashiti, Ismetin e kishme atje në atë kohë ka qëllu, dhe më telefonun dhe më shprehen ngushëllime. Aty së kuru letova pak. Ju lajmë në ka goditur së tepër, me që kemi humbur njërin nga veprimtarët më të devotshëm të qytetit shqiptare. Njeriu i dashur e humanistit të shquar, i cili dekada me radhë ka vepruar, organizuar dhe ka kontribuar me mishër me shpirë për Preshevën, për Kosovë dhe për gjitha trojën shqiptare. Një gjë që do t'a theksoja që m'ka mitur edhe sot asaj dite peng, është nata e fundit kur ndam me të dhe ma nuk e takoa kur, sepse a i ndroj jetë pak ditë më vonë. Ishte takimi i parë i këshillit të organizimit të një aktiviteti për Bacën Adem, dhe ju këthyme bashkë me Kadri Regjepin dhe Saqip Zymberin, dy aktivist këta do në pandarë dytë, u këthyem në shtëpinë e ti dhe derisa u këthyem në luti shumë rrugës që të këtheshin të pinim kafën e fundit me te dhe vërtetni nuk u këthyem se ishte vonë, po kjo më ka bërë të mbrenga madhë që nuk e pim kafën e fundit bashkë me te për të përshëndetër për fundim e shtë më thonë dhe për të thonë lam të mirin në e tjetër, po ne nuk e ditëm se dëndodhë kjo. Më tregoj djali se Kadri Regjepi është smurë në spital, në Solotur. Me vrapë shkolla dhe ashtu si ishte i heshtu në jetë, edhe në smundje në ti do të tëtë, në orët e fundit ishte i heshtu. Kadri u tre ditë që e smunë, ra në konë dhe nuk u zgjumë nga koma. Kjo vdekje, kjo shkuarje, kjo ndarje Kadri u fizikisht, jo vetëm nga unë, po nga gjithë ata që ka njeftë, nga familja, nga pavëshvërëntajt, ka shumë, ta përdojnë një fjarë që është përgjishme, këtu në shokoj të tërëve, dhe thotë në la pa tekst. Ndonë se u munduën forma ndryshme të ndihmojnë, fatkesish nuk mundën. Dhe mbaroj Kadriu i heshtë unë si ishte, po me një vepër jasë zakonisht sublime, shumë të madhe pas vetit. Dekja parakoshme e Kadri Regjepit në ka goditur së tepërmi, është një humbje e madhe për qështën kombëtare, në përgjësi, për diasporën në veçnjati, përveç mërgata shqiptare në Zvitër ka humbur në njeri të mirë, një vrimitar të devoshëm dhe të palashëm. Për mes shumë dërimesh, kaloi mes për mes tokave shqiptare drejt Trajintës të ti, për të preu në tokën e lashti lire, në tokën e të parve, ku e pritën me ndërimet të mdha, mira qytetarë nga të gjitha trojët shqiptare. Vdekje e hershme fizike dhe e papritur e adetarit Kadri Regjepi në Solothurn është një humbje madhe për mërgatën shqiptare në Zvicër, për çështjen shqiptare në përgjithësi. Vetë fakti në ceremoni mortore që ishin me 10.000 e dëshmonë mas mire se sa e ka ndi ky popull, sa ka dhonë ai për këtë popull, prandaj është nderuar mënyrën maksimale që është e mundur. Prandaj të gjithë e kam përcjell me emocione të larta atë humbje të këti veprimtari që me përkushtim veproj deri sa ishte gjallë, deri sa jetoj. Kësa iniciative për të bërë diçka në ndërtim të një shtëpisë rezidencë të Adem Dërmaqe dhe pas ndarjes nga jeta fizike të ti me mbetë si shtëpi muzej e kombit qitor. Ju kemi gëzu gjithë, po mas shumë t'i ka gëzu Kadriu në tjesë pasë këse nisës. Dhe me që Kadriu nuk pa të fatë që të prejtë edhe fizikisht e të gëzohet për këtë nisë, ne si janë tërë të kryësisë, pas ndarjes nga jetë të Kadriu, e kemi marrë vendim të Kadriu të shpalli antarë në deri të këshili që ndrojë post-mortumë.
figura e patriotit të kulluar, shpirti human e Bamirës, u përkujtua dje, po përkujtohet sot, e do të përkujtohet për gjithmonë, me dhembje e krenari si një shembull i mirë, se sa duhet të punohet e sakrifikohet për liri. Thank you.